Në hyrje të pejsazheve të bukura të rrugovës së Pejës, gjersa kalimtarët ecin në për shtegun e shëndetit, për 2 muaj do të hasin në këtë vepër artistike të Sislej Gjafës. Artisti bashkëkohor me prejardhje nga Peja, por që me kreativitetin e tij është prezantuar në ngjarjet më të njohura të kulturës në botë, kësaj radhe vjen në vendlindje për të hapur ekspozitën e tij të parë të titulluar Të dua pa e ditur. Kjo ekspozit vjen si një udhtim introspektiv i Gjafës përmes universit të tij unik, duke u kthyer në retrospektiv për të shprehur dashurinë e artistit ndaj atë dheut, brishtësisë, fuqisë, gjallërisë dhe dhunës së tij. Në njërën pjesë të kësaj ekspozite, të cilën e hapi në Pej, Gjafa prezantoi veprën e tij Lost and Found, me të cilën e përfaqësoi Kosovën në edicionin e 57 të Bienalës së Artit në Venecia. Kjo vepër i dedikohet 1664 personave të zhdukur në luftën e fundit në Kosovë. Vet artisti Sislej Gjafa tregon se magjia e qytetit dhe njerëzve të Pejës e kanë sfiduar për të bërë diçka të magjishme në këtë qytet. Peja si qytet, që është qytet magjik, natyra që mishron gjithçka, vet mentaliteti njerëzve, mund ka sfidu si me kriju diçka magjike me këtë qytet. Që mos jetë vetëm këtë qytet, por le të jetë mirë edhe më globale e perceptimit të artit përgjithsisht, sa mund të bëhet arti në natyrë. Kuratori i ekspozitës Të dua pa ditur, Jerome Sanz, tha se përmes kësaj ekspozite, Gjafa futet në brendësinë e vetës së tij, përmes punës së tij. The project we are in. Përmes këtij projekti ne jemi duke prezantuar saktësisht edhe titullin I Love You Without Knowing, një deklaratë dashurie, një historie të vërtetë që Sislej Gjafa dhe unë e kemi shkruar si një film ose si një libër me kapituj të ndryshëm. Kjo nuk është retrospektiv, por introspektiv. Futet në brendësinë e vetes së tij, brenda punës së tij. Pjesë e artit që Sislej i bën nuk i ka fituar nga asnjë vend i botës e as nga ndonjë njeri, por vetëm nga këtu. Sislej e ka sjell këtë art në Kosovë, por që ndikimi i tij është global. Çfarë është duke bërë me këtë ekspozitën Të dua pa e ditur? Me këtë ai tregon se nuk harroi asnjëherë se nga vi. Unë kam ardhur këtu për të treguar punën time dhe largohem përsëri. E drejtoresha e Galerisë Kombëtare të Kosovës, Arta Agani, tha se kjo ngjarje është historike për institucionin që ajo drejton. Po është një ditë shumë e rëndësishme me që e përfundon një punë shumë të gjatë që kemi bërë rreth ekspozitës së parë të Sislej Gjafës, e cila quhet Love You Without Knowing. Unë personalisht jam e nderuar që Sislej ka pranuar me hap ekspozitën në Galerinë Kombëtare, me që kjo është diçka që na po krijojmë histori me këtë. Ekspozita Të dua pa e ditur e artistit bashkëkohor Sislej Gjafa, i cili është i njohur ndërkombëtarisht, do të qëndrojë e hapur nga 4 Koriku deri më 25 gusht 2018.